Gjithë një gavazë në kravën e djathë, në dërëjën aty, mjaftë mirë Aleksi duke rëmbyra të top. Bregu tani, pasimi për Abazaj, në Abazaj, vetë me shenjë pozicion ishtë Bregu të Abazaj dhe 1-0 luftëtari. Sapo hyn minuta e 25. Si do të luaj? A do të luaj? Çfarë do të jap? Jep një gol dhe në minutën e 25 tashmë është skuadra e tij. Ai është ende një lojtar i luftëtarit dhe e tregon në këtë aksion në këtë moment duke treguar vlerat e tij dhe duke shënuar golin e 6 personal në kampionat deri në këtë moment. Feston Hasan Lika i pa lëvizur Ilir Daja. Shohim edhe një herë i vetëm ky është klasi i tij. Gjak ftohtë dhe tregon më së miri vlerat, talentin duke shënuar golin e avantazhit. Të gjitha ato që thamë pak më parë vërtetohen në fushën e lojës me avantazhin e Giro Kastritëve të nderuar miq. Sigur u kap pak e befasuar, pak e përgjumur mbrojtja e Korçarëve. Ne do të shohim tani reagimin e tyre, ndeshja mund të bëhet vërtet mjaft interesante edhe më e bukur. Niset me shpejtësi.